Mirëmbrëma, përshëndetje miq. Dashamirës të humbur, ku do që ndodheni, mirë se keni ardhur sot në këtë takim të përjafshëm prej së shtunës së 12 tetorit në Paparenaj. Kemi një gëzim të ligjshëm. Shumë njerëz më kanë pyetur ndërkohë, "Mora gron, po pse ndruat te kishit bukur Alpazar?" Dhe asnjë nuk e ka kuptuar thelbin pse ne e kemi ndruar nga Alpazar në Paparenaj. Jo thjesht veç se për ndryshim të strukturës së këtij show, por strategia ka qenë më e thellë. Ne nuk mund të ndani me ju të dashur miq që gjatë muajit korrik, në takimet me stafin, në diskutimin e emrit, ne ishim mbështetës të fuqishëm të Donald Trump. Po nuk mund të deklaronim. Dhe vendosëm që ta quajmë Paparenaj, pra Night, ka diçka në anglisht amerikane, të jetë enkas për të sjellë fat Donald Trump. Dhe kam kënaqësinë sot që të deklaroj se gjitha investim nuk shkoj dëm. Sot Donald Trump është presidenti i 47 i shteteve të bashkuara të Amerikës. Regjia publikisteni një do të fitet, lutem. Faleminderit. Faleminderit. Merita është juaja. Faleminderit. Rofshi ju. Jeni ju pa jemi ne. Faleminderit. Tani, këtu te kjo i përcjellim pa tjetër edhe në përmjet nesh se brenda i vokacioni. Jemi urimet më të sinqerta. Donald Trump në këtë presidencë 4 vjeçare, pa çfat suksese, bekime o Zot, dhe të mos harosh se ke mbrapa gjithë shqiptarin. Se ka shumë zëra, lartë e poshtë dhe për këtë dua që të komentojmë, ose më sakt të flasë, sot ta filloj ndryshe e shohun. Se ka shumë njërës që thonë se ku pierd Amerika për ne. Më falni, se konotacioni mund të duket banal, por nga na tjetër ju e kuptoni mirë vlerën. Tani, unë do t'ua shpjegoj në konceptin tim shkencor. Pse Amerika do na pierdi ne? E para. Shqiptarët në Amerikën janë të lidhur si mishi me thojnë. Të mos harojmë para 4 vjetësh, vetë Amerikanë deklaruan se Shqipëria është Republika e 51 e shteteve të bashkuara të Amerikës. Sepse nuk mund të bëj dot Amerika pa Shqipërinë. Sepse Amerika pa Shqipërinë e merë lumi ikë në Amerika, mjo me Trumpin, po me këndo. Ne jemi ekuilibri i Amerikës. Ashtu. Pra, kjo është e rëndësishme. E dyta, si që janë ndjekur zgjedhjet në Amerikë nga Shqipëria, nuk është ndjekur nga asnjë lloj shteti evropian, aziatike, jo më afrikane të rëndë. Sepse janë thelbësore dhe të rëndësishme për ne. Sepse Zoti Trump nuk e di fuqinë e analistëve shqiptar. Sepse janë të vetmit në botë që edhe pse nuk din asgjë, flasin për çdo gjë. Se ndoshta nuk e ka informacionin i nderuar Zoti Trump, po drejtojmë drejt ose drejti, unë Agroni, djali i Novruzit. Ju nuk e dini fatin që keni pasur në Amerikë përveç qindra analistëve apo politikanëve që erdhën atje për të qenë pranë jush, për të mbështetur për fitoren. Zoti Trump, ju nuk keni ditë që keni pasur gazetarin më të madh të historisë gazetarisë shqiptare, Blendi Fevziun. Nuk është pak. Gazetari që është i vetmi që ia bën Ramës 8-2. Dhe dimir fare dhe kërkesën tuaj që të keni një mundësi, të japi një mundësi të jeni në emisionin e ti, 8-8, bileset e ti vetë mos jesh Zoti Trump, a i prape bën emisionin dhe pa ty. Është të fati marë pikërisht, dhe kjo është një arsim shumë që Amerika do na pierdi ne. Dhe së treti, përse Amerika do na pierdi? Amerikan mund të për gjithë botën ma se nuk din gjë, po për Shqipërin janë të interesuar. Jo thjesht në konceptin geostrategik të fjales, që ne jemi themra, jemi qëndra e botës. Prandaj, edhe kjo është një armë më shumë. Ja të portës. Urdo? Thash që është... Nejse, është mendimi jëtë. Nejse, regjia dhe shumë mos u fusni kur, sepse kjo është një qëndrimi imi personali dhe duhet kuptuar. Pastaj, paparja ka qëndrimin e vetë. Dhe së treti. E së një e treta. Oh? Kjo është e katërta. Jo, po nejse, kjo është e treta e vërteta. Mos më tërhyrë të lutëm se më zjerë dhe vendimin. Tani, çfarë të regoj kjo kohë? Dele dhe fjalla e artë populore shqiptare të cilën Trumpi po u atregon atyre në Amerikë. Njeriu plaket kur do vetë. E imaginoni dhe në 80 vjeçar
Te dhe të një biles a i hynë në shtëpinë e bardhë. Po pse do t'i themi plak? Sepse është koha e pleqve. Plejt janë ata që do sjellin gjën e re në botë. Edhe shumë e rëndësishme, sepse Trump vërtet në fjalimin e fitores, si ti pishet amerikanët, të mbështesin vetë. Po me mendje ishte diku larg, në Shqipëri, në një dritare në katin e 8, në mes të Tiranës. Është koha e pleqve dhe prandaj them që Amerika është e motivuar më shumë se kur që të pierdhë për ne, për shqiptarët. Dhe e fundit, një do të toshja, janë këtë gjitha zëra të cilat bashkojnë me mua të them se Edi Rama duhet të heshti, Soros, poshtë Sorosi, i ku koha e tyre është një kohë për një rend të ri botëror dhe ne shqiptarët jemi faktor të këti rendi botëror, jemi shumë entusiast që do të ambrim bashkë me Trumpin, që do të ambështesim për të realizuar të gjitha ato që ka qëllime ai, që janë 1, 2, 3 dhe 4 dhe 5 dhe gjitha. Pra, si që shqiponi, është i djepazion një gjerë. Që që do të toshja. Ne shqiptarët nuk ka nevojtë nga pjerdi kush, se ne vetë si popull jemi një popull pordhac që gjithë jetën vesh se kemi pjerdhur. Dhe e... Kam kënaqësi që bërë këtë bisedë të këndshme me këtë qëllim, si që thash dhe në prezantim, të ftoj të tre, unë do t'i quaj këta analistët popullor, i ftoj të vinë këtu në panelin tim. Urdhroni, mirë erdhë. Hajde Dilaver, se ti e bërë dhe i famë shumë tani. Përshëndetje, unë nuk kam punë, nuk punë e për famë. Jo, po vjen fama, vjen dhe dhiu. Fama vjen maske, e? E, do t'i tasin. Mirë erdhë. Atere, do të bëjmë një bisedë të shkurtër dhe shumë sportive, sepse vetë edhe karakteri i show-ut, pra nuk kemi në një emision tipik talk show që i thonë... Ata që mos i fenshin? Pikërisht. Atëre, tema është kjo. Ngjarja më e madhe që ka zënë ditët tona është zgjedhja e presidentit Trump, si presidenti i ri i Shtetit Bashkuar të Amerikës, rikthehet pas 4 vjetësh, por ne nuk duhet dalim nga ajo që është vëmendja jonë. Vizita e kryeministit Rama, apo kryetarit Partisë Socialiste Edi Rama, në Selanik, Thesaloniki, si u duk në këndvështrimin tënd vizita e Ramës? Show, si gjithmonë. Show? Si gjithmonë, a i bënë gjithmonë fasadën të bukur, ka gjithë, këtu mbrapa nuk ka njëri, ata janë atje në përkotejë që kanë futur atë Saliun edhe Ilirin, sa ta s'ka qenë njërë... Për plasit Dilaver, a i tha atë, termi Vorjo e Pirë ka vdekur njëre për gjithmonë. Nuk më duket se për herë të parë është një gjithë në kohë në greke. Edhe ata më në greqi, mos me ndo se kanë politikanë. Se ku tja mori mendje që do dali Mitsotaki, Kiriakuli i vogël do dali dhe do betë kriministri i greqisë, a i është nivelli Belerit në Shqipëri. Kiriako? Kur është po zero nga një hurit, mos e kraso me mdorën ti me të motrën, ose me tjatën që ishte të merë. Po Kiriako ishte humbua, i tërë Greqisë, talëshin në show televiziv, të gjithë talëshin La Zopule, e Micikoste, të gjithë talëshin me te në Greqi, se ka grime në kapacitetit për qenë, jo kryeministër, si Beleri këtu, një nivel. Po më duke sa i kam baruar Harvardin. Harvardin e kam baruar dhe gomert të tjerë, unë flasë për politikanë. Nese, që pëse e mbaruaj të tjera. E kam baruar dhe Endri Shabani këtu, po Endri Shabani në ke parë në politikë në njëherë, rinë të bënë teori gjithë ditën, po rinër e bënë teori gjithë ditën. Teori? E teori, po pra, po në politikë, në seks, edhe në bicikletë, do në vizja, aktivizim. Ta e bukur kështë e kjo. Si ishte kjo dhe jetin e verë? Nuk në politikë, në seks, dhe në bicikletë, pos në vizja, bje poshtë. Eps. Po. Nëse, unë në qëse në jetë drejtën. Po, zotë një të fërë. Në zotë rinë, është shumë popullor dhe shumë i sakë në të gjithotë. Po. Por unë i përkas një pjesë tjetër politikës, që e shprejhë gjithmonë që i marë kalat pa luft. Ju këni thënë që ne qamërin do të marim pa luft, biles të majmën që më ke thënë në 2025-ën do këtë ndryshimet të tila që nuk ka merë mëndja, sepse në do të marim pa luft. Tani, i këndroni përsëri asaj strategi? Gjërat po levizim bukur. Për shëmbull? Edhe vizitat e kryeministit Rama, qofë në Athin, edhe në Selanik, Edi Rama po punon bukur në pjesën patriotike edhe në politikë në jashme.
Në politikën e brëndshme këtu ekonomia ka probleme, se ka Amerika probleme, nuk duhet amortizoj të punë. Por, kur ka vullnet në politika, në kryeministri, gjitha do zgjidhen. Dhe këto zërat kundra këtë dalin, këton zë opozitar kundra, unë i falenderoj. Po, unë jam një pjesë tjetër, unë jam presidenti i Republikës së Shqipërisë dhe jam gjithmonë me mision zjarfikës, midis vëllezërve dhe motrave të mia. Unë nuk në zjarre. Tu nuk kupton që vëllezërit e motrat e mia nuk kupton dhe grekët? Shiko tani këtu, unë, edhe ai Beleri që zotria që lloj me vez, ajo është punë e tij. Unë do t'i zgjat dorën Belerit, sepse është eurodeputet ai, o t'i zgjat dorën, ai ka Fredi Beleri. Po. Ai flet edhe shqip dhe greqisht atje në politik, jo, o t'i zgjat dorën. Atje ishte greqisht dhe këtu në jakë nuk ka vend zotria si zotë shikoj. Këtu kishte dy flamuj grek dhe pyetën gazetarët se ky s'ka ndjekur se si të ecësh për to, kjo ka mendjen të vishet në kostum të bukur. Unë zotri i nderuar jam këtu si popull hallemadh. Po. Unë duhet ju them që në Shqipëri kur erdhi dhe i kam hedhur vezët, unë se s'kam për ta marrë vesh kategorie e këtij sa tjetë dita, ja kam hedhur se në Tiranë ai nuk pranoi të fol asnjë fjalë shqip. Asnjë fjalë. Po tisha të dilaver ta dëgjojmë. Ne gjithmonë e shqiptarët e kupton, tradhtarin e bëjmë hero, edhe patriotin e bëjmë tradhtar. Në këtë rast kë? Në këtë rast, Fredi Beleri unë mendoj që do ketë vullnetin, do të angrizërin në qamëri. Do të angrizërin si në peshkepi. Do të angrizërin në peshkepi. Do të angrizërin në longo, jemi në politik. Dhe Edi Rama së shpejti. E lam pa folur, dhe Edi Rama. Aman, se nesëm për... Dhe Edi Rama së shpejti, unë jam i djath, unë jam pjesa e konservator republikan, po si që përçare djatha, nuk vjen më do të në pushtet sa Liberisha. Po që lidhje ka e djatha me qamërinë, o zotrin ndëruar? Mos me lozi, me ndimoni zotrin ndëruar me një pyetje. Dhe bas gjedhe do vejtë parka në kryqetën qamërisë, ja beni një pyetje këtë ishë shkushon kur, po të lutem, bej pyetje. Qeshtje e qamërisë, është qeshtje komtare një e para, dhe dyta, bej pyetjen, në kohë në 1922-23, kur është shtruar çështja e qamërisë, a është shtruar si çështje turke, si popullsi turke apo si popullsi shqiptare? Jo, tani këtu neve turqit dhe Erdogani e kemi liderin e madh. Ka qenë Erdogani atë? Është i fortë, është shtet i fortë ai. Është shtet i fortë, e kemi në projekt Erdoganin, është shtet i fortë do ngri problemin, se nuk jemi ne shqiptarët jemi shtet i vogël, dëshirën e kemi, kia kaq është. Edhe do mbajmë Erdogan do ngrizërin për çamërin atje. Po, Erdogani. Dakor, unë kam besim në plotë, uroj shëndet Erdoganit. Ne po bashkunojmë, në forma tona. Ju njifeni me Erdoganin vetë? Si? Njifeni me Erdoganin? Jo, nuk njifem, po e merr informacionin ai. Po, e merr informacionin. Sepse kjo lidhet me këtë, do mfalësh, sepse këtë jemi në çikoseguen në këto që flasim. Ju keni thënë që keni një marrëdhënie me alienët, me UFO-t. Po. Kjo, ju i shfrytëzoni alienët për këtë qëllim? Pa tjetër, more. Po si i shfrytëzoni? Shiko, unë kur flas, të lutem, o miku im, të lutem, mos... Ti je njëri shumë i mirë, je njëri shumë i drejtë, je popull 24 karat. Në vendin tim në këtë moment duhet të ishte Alfred Tati. Të vlerësoj shumë për Zotin, vlerësoj shumë. Ato kurajët atë tuat e bravo të qofë Zotin ruajt. Tani, me alienën të unë komunikoj dhe me UFO-t, edhe me inteligjencën artificiale. Nuk janë njësoj alienën me UFO-t? Shiko, ata janë motre vëlla, ose të vëllezër, si të temi të ajë. Bashkëpunojnë ata, si të bashkëpunojnë. Sa ke takuar deri tani? Shiko, ata kanë disa kodet të tyre dhe nuk është punë e masonëve. Qartë. Do më tonë, janë para masonëve këta. Po. Kanë disa kodet që unë i kuptoj këto pjesë dhe këto informacion që dhe sot unë, për shumë për Edi Rama, që do fitoj zgjedhjet, është një informacion nga ata. Nga ata. Sepse këj duhet sot, i duhet kombi shqiptar. Ata kanë marrë vendim për kombi shqiptar do venë ato badresi që kanë bërë tani mosim tani Europa. Po, qarë, po. Do venë në vënde. Kjo ishte informacioni sakt. Dhe kur nuk dalë kotë. Dhe njerësit le të thonë që sa thotë kjo. Po jo, Mario, nuk e respektoj. Le thonë njerësit le të thonë që... Po. Gjërat po dalë. Për mua... Se më the me të drejtë, më vjen mirë që e mba në mënda të 2025, të një djetorë. Po, pa tjetë. Gjërat po lëvizim, po të shikosh. Erdhe bashkë me shefin e shtabit. Po, pra, me... Uroj shëndet, edhe krye ministri e dëshpata, dhe e shumë të tjerë. Po, kjartë. Ju, duke qënë presidenti Republikës Qamërisë, do kryoni Republikën e Qamërisë brënda Greqisë? Apo brenda Shqipërisë? Ne kemi filluar lëvizjen nga brenda. Kemi filluar nga brenda, kupton këtë nga ne. Në 2016-ën që është krijuar shpallur Republika e Çamërisë, edhe sot kemi krijuar. Por qeverinë ne kemi në Shqipëri në tokën mëm këtu. Neve vazhdojmë. Tani fillimisht ne kërkojmë bashkëpunim, siç thash, me Erdoganin, me OKB-n, me Europianët, me Kshillin e Evropës. Nuk keni mbrojtje, po s'keni armatim.
S'kemi, shiko, nuk kemi armatim. Ne punojmë me paqe. Me paqe. Absolutisht. Vin njerëz ekstremista, njerëz un i largoj ata. Po, ma është Republika. Të aktivizojmë edhe pak vajzën, Garita. Jo, të, po. Do të thotë sa e madhe është Republika, pra për sa po flasim. Është 7500 kilometra katror. Po. Republika Çamërisë. Më kushtrihet gjeografike. Domethënë është më e madhe në Kosovë, dhe pak më e vogël nga Shqipëria. Sa ka në Shqipëri? Ne kërkojmë jeni shtet. Mos të varemi as nga Greqia, as nga Shqipëria. Ata do ta shtojnë. Në pyetje që ushtrova në fillim. Si e shikon se në konceptin geopolitik faktori shqiptar sikur ka marrë z dhe thuhet që në përsa i takon arenën ndërkombëtare Edi Rama është bërë një zë shumë potent. Po. Dhe ju si e vlerësoni, për shkak duke marrë dhe këto, sepse ne me grekët jemi shumë të ndjeshëm edhe për shkak të historisë. Po, është një figurë shumë e rëndësishme politike sot për sot, dhe është dhe i gjatë, nuk mund të humbi nga sytë, por roli që ka marrë ai është me rënjë shumë të thella dhe me një rrugë shumë të gjatë, sepse e shikon veten dhe për shumë kohë në politikën shqiptare. Kështu që ai hedh rënjë tani për një të ardhme që mund të fillojë mbas një viti, dy vitesh, tre vitesh. Izotria ka të drejtë. Po, paparja atje. Unë hadhe sot papare. Po, po. Sa më shionë më agron. Aq. Ta bukur e ke gjetur këtë, shumë e gotitur. Po se nga një anë jemi. E... Se unë jam nga Llaka i Sulit me origjinë. Jo, po, e kemi folur. Unë do të zgjas, do të propozoj ditë. Kemi ngrën, po, po, kemi ngrën papare edhe në punën e verit, bukurisë 9 muaj në vit. Mua më tha Suli. Mua më tha që ai zëri. Unë do të propozoj për zvend president të Republikës së Çamërisë. Po. E pranon apo jo? Kaloj mesazhin. Falenderoj. E pranoj. Falenderoj. Do të thotë. Mua më tha që ai ministri kulturë, por Jo, jo, zonë presidenti. Po, të bëjmë zëdhën se diku, mund të dalë për konferencat për shtyp. E, ta diskutojmë. Ok, ja. Unë për vete nuk duan dhe një post. Unë kam stafin tim. Geri, shëno, e ok. Tani, kalim të një tangent me fjalë, por që gjithse si, është një fryme ngritur këshu që unë e trajtova pak në hapjen e shohët. Që ne shqiptarët duhet të mburemi pa tjetër se fitoj Trumpi në Amerikë? Këtë nuk e kuptoj ose nuk e di këtë lidhjen? Por e puna e se ne kemi ngrenat e gjellë njëherë. Po. Ta pësërinë e bëjnë atje gam kotë. Por e kur fitoj Trumpi në atë mënyrë dërmu se kongresin e senatin e parlament, jote presidencë, gjitha i fitoj e, a i s'kam, a i të bënë që të doj. Ta një mos u habitni, jemi në kohën e teknofeudalizmit. Që që mosu habitni dhe për non-gratën dhe për Berishën në qosën aksenë. Kasë një të mund që Trumpi është në origjinë shqiptare. Mund të Trumpi nuk ka origjinë. Trumpi ka fitim. Ai në qosë i bie logaria ta mama, ai është biznesmen dhe showman. Ai një të gjitha, mërë mikro. E huri dhe elitarit. E keni pas i zbriti nga atje lartë edhe e vuri poshta që tjetin me grushta. Gjitha të gjyqe për akuza ndaj këtyre femrave pornostaret e... Po pornostare, sa të shikojnë, pornostaria, pornostare është, ajo ka shitur trupin në jetë të jetëve, ajo sa të shikojnë që bere pak lekë dhe pak pushtet, prapa do të vinë. Do të mundohet të të bëj kurthin ty, mua, kësaj, pornostari. Darë nga mua, jo, mua, dita dhe... Edhe mua më lë jashtë. Edhe Klarita dhe lë jashtë. Vetë në që si ju kanë tredhur, se për të ardhur ju vinë. Pra, si në konceptin tuaj, pra, është një... faktor pozitiv për Shqipërinë ardhja e Trump apo është negativ? Ashtu siç ishte. Po ne kushdo që të fitonte do thonim sa mirë bëri që fitoi. Kjo është e drejta. Ne, kshu, se ja gjejmë ato të mira gjithë secilit edhe e nxjerrim atë paktin që mund të filloj me Shqipërinë, gjithë benefitet që do ketë Shqipëria më vonë. Po. Zoti Kasimi, ju si e shikoni? Sigur, unë e shikoj një lëvizje. Është brenda kësaj lëvizjes që Trumpi ta bekoi Zoti, ta ruaj Zoti pse i bëri dy atentate edhe shpëtoi, po kam frikë se mos ja bëjmë prapë. Nuk rinë ushtallar të shëndetësh zoti Trump, po të shëndet dhe jetë. Paparja. E jetë. Kjo pse nuk e shikon sot live, paparen e ke nesër i transmetim në orën 12:30. E shikojnë mbështetësit e Trumpit, mos kimë rak, e shikojnë ata. Po, normale. A janë Starova? A janë fal? A janë shqiptarët faktori rëndësishëm në Amerikë? Si si janë mo, agro. Janë faktori rëndësishëm. Gjithandej jemi ne. Vetëm të lutem se unë gjithmonë nuk dua të më ndërpresësh. Jo ty. Po, jo, po, po, të kërkoj ndjes. Ti paska vesën e ngjel. Tani, ardhja e Trumpit dhe fitoria e Trumpit me këto probleme që ka bota edhe Amerika brenda, ishim mbledhur shumë ushtallar anti-amerikan për ta shkatruar Amerikën. Por nuk arritet dot. Amerikanët janë amerikan. Zoti në qiell dhe Amerika në tokë. Po me këto halle që ka Amerika dhe bota duhet një burri fort atje. Dhe këtë e mbaron Donald Trumpi. Donald Trumpi nuk intereson Europa, nuk intereson Europa fare. Partner strategjik ka zgjedh shqiptarët.
për të sistemuar Ballkanin edhe Europën. Mbajeni mend nga tasimi këtë. E ka bërë Trumpi këtë? Kaloi ishte. Po, më fal, sa ndikon mosha? 81 vjeç që dali do bëhet si po, do, Biden. Po, do të bëjmë çik një muhabet. Po, unë për shembull jam sot 69 vjeç. Po, i ri. Jo ku do dal. Po. Isha i ri unë deri, po unë grumbulloja ushqim kur isha i ri. Po. Grumbulloja, të integrohesha. Po. Sa sot unë të di jam në kulmin tim. Disa e duk veten sot unë, sikur jam 30 vjeç. Është si gjinkalla që të ndonë. Dilaveri tha po nasë veshkat ngelemi në tualet, ta. Dhe Shqipëria, dhe Shqipëria, në basë 10 viteve... Provoje 69 vjetë të mërdohesh ti, pas të hipë të nesme. Në basë 10 viteve Shqipëria... Edhe unë, 61. Falë, tasim, ju thatë që unë djemë si 30 vjetë. E kënë konceptin shpirtëror apo fizik? Që edhe fizik, edhe fizik, po Dilaveri thot që... Jam universal unë. Po pëse më thua Dilaveri, pëse me qepeni mua? Pyë Saliu, në Saliu t'i ka i përme... Po jenë në të parkë, të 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 një Saliu është 8-10 e sa vjeqë dhe kur vjeqë, puna thot, po dhe unë jam gjenë si 18 vjeqë. A që i levizin duar t'i rinë si kalama, kështu nuk im lidhe, nëse ke pas i rritë, u ase a zombi. Edhe thot jam 18 vjeqë, ke par zombi 18 vjeqë ti, unë kam par. Unë kam par nuk kemi në një talk show, edhe për kënaqësin tuaj, por edhe të publiku që na ndjek, ne si papare kemi përgatitur një këngë kushtuar Donald Trump, se ne si popull i këndojmë gjitha ngjarjeve që ndodhin në botë, jo më udhëheqësve, ne kemi kënduar tuneleve, mos i këndojmë Trumpin. Kështu që unë do ftoj dy rapsodët të na kënaqin me atë këngë. Po prita, si do e këndosh ti? Urdhro? Si do e këndosh këngën? Më falni zotëri. Po. Po jo më ne kemi saktuar një herë mirë. Këtu duhet kënduar vetëm kënga e qinamit. Pa drejnë, ne jemi mësuar me këta. Ti këndojmë këngë kush të dalë. Atëre, skena për rapsodët. Apo mahesh burë? Ku, bre burë, me u majtë? Ku? Apo a? Apo a? Dhe me thonë, a je burë i fort? Apo a? Po a? E ke ndi fort? O morë, bolë i fort besa po jam. Por qka na ke thyrë i tu? Këtë më thuj. A i pa e zgjedhet në Amerikë burë? Po a morë burë, fitoj trapi. Fituem në? A ma ngrëf pak këtë lahut, e t'ja mojmë një kange për Donaldin. O, po. Po. Që? Donaldit. Donaldit. Po. A po a? A po a. Po. Që? Që? I minut. Po mbaj këtë. Po e vendosë dorën i tu. Ja që i burë. Shka e burë. Se bënë... Ti ma qine prishme, si kur së desë. Po, shka me thanë, mërë burë? Shka me thanë? Së dysha me thanë. Eu! Asa në kajtë, në kajtë, më kajtë, mërë burë, tash. E, pra, ma letë, ma qëtë. Thuj fjallë të më bëjë, Filojmë, burë? Po. A po, a? A po, a, që, ta filojmë. Po. Amerik, moj nana jeme, moj bukuri. Moj Amerik, moj nana padi, moj shtatë sërbi. Shoj barbur, kur zdi me këdo, lejnë e mas këdo. Hes barbur. Po pëse bur? Amerika nuk ashtë veç nana jeme. Ashtë edhe nana tane. E veç e palit. Amerika ashtë nana e tanëve. Apo a? Po, apo a? Hecë pra, mërë. Po. Më ndihë, më ndihë. Po.
Donaldo Burizotti More. Voce n-a veriti fito de cred more. George Soros in escatrove more. Voce e more chiacchitare more. Poate tu roi în Berisha. Ve ilivi on gascrapani. Wow! Hey! Why halale he sas on my ameri. Pode se merde el basan in my ameri. Prepara Donald Trump o inci moschii fric. Oști tari de că pămea pa moi ameri. O se că tu ești că drebotă-s moi ameri. Oe cu ea fuși întăgi în fordă-s moi ameri. Să-și un poc găză pe dăia, măi, ameri. O-ți dăm pe rișa-n mai balconic, măi, ameri. Găzoim să bașcu, moi ameri. O să că-și tu găzoim să tocu, moi ameri. Uek, ti fito botën, na fitojmë në crokun, moj Ameriku. Kaq. Asti mobu. Falem. Aik. Dhe tani do t'ju ftoj që brënda saj që bëra në hapjen e kësaj mbrëmje, një nga njerëzit më interesant të themi që ka një entusiazm të pashkruar është doktori në katin e 8. Po se çfarë po përgatit nga entusiazmi për fitorin e Trumpit në Amerikë, nuk e din, por u thjesht ju ftoj që të ndjekim materialin. E shkret Ameriku je, po shë bënë Berishtë si e i vokël, po shë bënë se u bënë e u marrasë e kësi kërë shqiptarë, shok ishë në këtë lemoshe mi bëfjokë si Luiz Ili. E së të ratë, këtë të thëllë, së të thëllë, po shë bënë në rëndë, shiko me thëllë, me ndë të thëllë, me këngjaj. Po Luiz Ili ka flëkë shashtu më. Të thëllë, se ka përta debile. Po shë, nuk një me Donald Trump. E shkret Ameriku je. Si nuk e më shke me anja hish. Për të i e Skënderbej, për të i e Donald Trump i Shqiptarve, për të i e Donald Trump i Balkanit. Mi fefe të thartë gësha Balkanit. Për të i e Donald Trump i Evropës, më të tini. Thank you very much. Për shasurë. Du fërtë të the. Minerit. Ashtë shku. Ha. Se ka për të këthyrë në mbodë, kylle e floku. E di. Se në robi plaket kur do në vetë, të thë. Normal, ajo. Se unë jam 40 i bara, por e dysi jam nga branda. Donald Trump, e di unë atë. Bravo, qoftë. Zjerë, me zi për pres 25-ën, ta shka trek të kriminalin, e të virave. Ashtu, e di. Ashtu, e di. Ashtu, e di. Ashtu, e di. Dhe sot ka vendosë të të... Për herë të parë... Ha, jala? Me i ba një letër... Anonime? Të the... Ha? Të të shumë tani? Për shaj, jala? Jo, anonime me muhe! Nuk kam nga ta unë!
Nuk kam nga ta, thëthe, unë të thëmë cëpë, thëthe, së s'ka rabua beti, e diti që i kam bëhë në Ramizalis. Ashtë, jë. Diktatura ishte në pikur e vetë, pa mu didu kërë piku, i kam thënë, ytë, komunist! Ashtë, këta, mariku, i pa ishe të tha? Komunist e vetë, më tha. Ti besre këtë la, ta muë. Pas ke shënë komuniste, se dikum? Thëthe, ha? Thëthe, për kokën tënde nuk kam pas qërë shumë komunist. Shumë pak kohë, 25 vjetë, 25 vjetë. Aha, në regull, me nga vazhde. Se duroja do të diktaturën u. Si, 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 si. I ngritë të dygishtat lartë. Pa? Deri në rëzimin e diktaturës më tegër në Europën ju glindëri. E, diti më i thithi. Ha, jala. Se këto dygishtat janë bas simbolje The Voice of America. Shketa më rekuji. Mikrofoni e dygishtat e mi. Shketa më rekuji, kem shkatra veket me këta lafe si jetë më thajtë. Pa se më thonë sa liberisha më bëhe. Normal. Kame më bëhe. Normal. Dhe shkuj, shkuj të the. Pa, pa të të. I dashur. Anglisht. Trap. Trap, trap. T-R-U-M-P. I dashur t-R-U-M-P. Ah. Shkuj anglisht. Anglisht. Dir. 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 Dir e r. Asa të rrath, të të të. I dashur dhe i shtrej dërnel. Unë të rrën nga zemra përfitërin absolute. Ti je njeriu zot mbi këtë tokë, që ke për të ndërtuar një rend të ribotërër. Por muë më keme vete se i dashur dërnel. Orë dhe ti, ti dhe unë, kemi diçka të përbashkët, një gjatë që nga bashkohë. Shkurt Bleona! Që atë të tha? Si Bleona? Si Bleona, o doktor. Për Bleona, atë kishte shok në gusht të e para se të bëtë të shok në gusht Trumpin, asë kishte? Shko, Bleona është pa dyshim një artisteve famë botërore, një republikanë në demokratë e shkëllqyërë. Dhe unë e ka pasë për ndërë që ajo të ishte në kraun tim në disa fushata ku partia demokratike. Fitoj dhe nuk fitoj, por, ama... E pra, dhe me thonë, Donald Trump i ka Bleonën, tim ke mu si Bleona, si Trump i Bleonën, a kupto dhe, o lisi i moqëm i rapit shekullore në majet e vivit. Tete, kapë në një bedoj. Po ku ti e ku Bleona, tete? Bleona... Qaj? Bleona, tete... E në këtë laf ma thaje? Tete më krahësësh mu me Bleonën? Po musu në më krahësën me kakalarin mërtën të më bëshmu këtë le krahësimi? A së të ora ti të delis me të kakalarin. Përës përvesh kur gjë. E në të dvitë tut, më ke fi shumë, më ke fi ashtë mase, sepse më ke thonë lafe, fefe, du, fefe, të bëjfe, më ke shgënji jashtë mase, se kotë nuk i thonë një lafi turtë. Ujku, shime në ndëron, për haronin se zakon. Në regull, am quite, am done. Unë dhe hik ishe të hejnë la punën me një herë shkry vetë qatë dushë se s'merë ma me ti. Tëthe! Hapu, hape rrugën, hape rrugën të lutëm. Kur t'kajlosh me trufin tim, tëthe, s'ke për ti. Forget it, nuk kalle ma me trupin tonë. Tëthe! Hape rrugën se dikë. Për shikon të seri. Ha? Më falë. Am së sërë. Ashtu? Janë bëjnë në nërëva të nga i kriminele dhirama. Edhe a fustë e herë kotë, a herë, nisa herë. Për me, hajde ta... Ullu, tëthe. Koka e falë me nuk prejtët. Ashtu, tëthe. Nese, u vërtet falë amave të mdish një zha. Se së më prizën, harroj se do të atërge. Forget it, forget it. Tëthe, kësë surpriz për muë, dhe nuk ma thue. Tëthe, tëthe. Thuja Berishës tanë, tëthe, amar, tëthe, amar, mos më lekshtu se e disi jam për dridhe vitari, ma thuj. A, shajet, shajet, të thot, tëthe ajete, me shenë se e ka shumë këngullës, nuk hek dërë asë njerë, tëthe ajete dhe të thot. Di po të qepa, e po. E, të më shatë kishin, saj mirje, një gjota, hëse të... Urdhe, ti... A thuj, tëthe, se më plase, tëthe! Pa! Të njëtë është fort e i preshe vrek e vrek mardhënjët me kakalarin, për
Kjo fefja jetë e kesh është sa prish halame ta. A din të e jë? Jo. A di shem ka thonë kakalari mu? Jo. Kur Donald Trump të hije në shtëpin e bardh. Se se më prase shpirtin babane Big Brother. Me datë 20 janar, sa për a i të ullet në karrigen e ti presidenciale. Se më liqet të te. Substancë. Substancë për se se qite. Do të heshi në gratë! Trepi, trepi, trepi. Sese, je magjike, rëmë demokracie, përsh kriminali e dirama, sërës i kriminali. Qa ke për ti thamë publiku, publiku, qa ke për ti thamë? Rëmë që ju du shumë, falemdejt, erdi koha svërtetës, erdi koha magjike, ku demokracie do të këtë në dimensionet matë të vërteta, humane njëzër që... Ah, ka ti se. Ah, shëftisha. Ah, shëftisha tu shej. Ah, po shëftisha për të kapën ishte bati. Çka ka ti? Po ishte kamera më sheft më sa vreke hangë do të lash. Seriozisht ti se. Ha. Se se. Shokë jola. Ti po të rresh më ndjejat e mia. Me ta se shapa. Kam 11 muaj më dritares. Duke përëndimin e Shqipëris dhe djerën Amerikanë. Shaj të thënë e me ishte, sa të t'lutë ku shpikati tëtë, nuk a li halaj burnon me t'lutë, a më revesht a jo. Thethe. Të dua shumë thethja, kurse sa për bleonën, i bëj dizë. Thethe. Thethe. Jeshtë. Jeshtë. Dhe dhe të këthemi të kë falinderimi. Falinderimi e atyre që në vite kanë mbështetur personalisht mua Agrolakën, po dhe artin tim ku doj që kam shkelur. Dhe sidomos tani në Papare Night është perendoria e biznesit shqiptar Agna Group. Dhe dua të ndaj me ju një lajmë që më ka bërë krenar, në ka bërë krenar të gjithre. Bira shqiptare Elbar ka fituar medalin e art në konkursin prestigjioz ndërkombëtar Mond Selection 2024. I organizuar këtë vit në Vienë, Austri. Ky çmim i rëndësishëm në arenën e industrisë ushqimore ju akordua birës Elbar për cilësinë superiore, imazhin unik, paketimin dhe shijen unike të birës, e cila u dallua mes qindra birave pjesëmarrëse nga mbar bota, duke tërhequr vëmendjen e jurist me karakteristikat e saj unike. Medalja e art jo vetëm konfirmon pozicionin e birës Elbar si lider në industrinë e birës në Shqipëri, por është edhe një krenari shqiptare pasi Elbar konkuroi për krahë qindra konkurrentëve nga e gjithë bota dhe u vlerësua nga jurin ndërkombëtare. Birra Elbar, jo thjesht Elbar, por krenari shqiptare. Dhe një falënderim tjetër shkon për ujin Glina. Një jetë me ne, një jetë me ju. Glina është me të vërtet një uj i veçantë. Shijon. Dhe makaronat Misko, me e shishmja në çdo tavolinë të familjes shqiptare. Faleminderit Agna Group që mbështet Papare Night. Dhe një falënderim shkon për kompaninë e sigurimeve Alp Sig. Në këtë trafik që ka Tirana, por jo vetëm, aksidentet rrugore janë bërë të pashmangshme. Por nëse doni që të dëmshpërbleheni në kohë rekord, unë ne kam një zgjidhje dhe ajo është kompania e sigurimeve Alpsig. Alpsig prej 20 vjetësh në treg, pjesë e Kastrati Group. Besojni më të mirëve, siguroni me Alpsig. Faleminderit që mbështet Papare Night. Dhe do të kalojmë në një temë që është shumë interesante. Ju keni vënë re fuqinë e jo thjesht e platformave të ndryshme si Facebook, apo Instagram, apo TikTok, por një fuqi të madhe kanë marrë dhe këto që ndryshe quhen blogere. Ora, fuqia TikTok-u sot është bërë jashtëzakonshme. Dhe
Si e tillë, unë sot kam dëshirë të bëj një përplasje midis një blogere, e cila është Sisli, dhe gazetare son të Kronikës Roz, Venera. I ftoj të dyja për një bisedë të këndshme. I ftoj të dyja në skenë. Nëse erdhat. Venera, si jam, si je, si je unë. Mirë brënda. Mirë brënda. Mirë brënda. Ashtu si kurse dhe e prezentova me publikun, do të ndajmë... Pra, tema është kjo. Duke u bërë shumë të famshme, në i farë mënyre e kanë lëkundur ose e kanë bezisu pak a shumë punën e gazetarit këto blogeret me... Sepse pa dashur, duke bërë një foto, duke bërë një video, i thëndër kanë një mbështetje, një përkrajet të jashtëzakonshme. Po ti shikosh, janë në qindra dhe mira. Sa ndjekës keni ju? 170.000. 170.000? 170.000. Jashtëzakonshme. Nëse ti dhe nëra 14.000. Shiko, ku është problemi njerë? Po, problemi. Unë kam, 15 njerë vite, vite që punoj si gazetare. Gazetare. Po, edhe kam një rrug, një rrug që të thua shti është të sopë përfaqet zezë. Ashtu. Po, dhe tani na vin këto. Këto. Na vidhe na bëjnë kredine, kërdineve, na bëjnë kërdineve, duke në zjerë bythe e më falë për shprejë, në? Jo, thua e, s'ka, du të klasin transparent, shumirë. Se më vjeni natë, se neve atërë në fillim, ne për kap lajmin, neve dhiheshim, gdhiheshim më falë, gdhiheshim gjithë natën për kap një lajmë, ndërkohë këto e bëjnë lajmë të farë, së kuptoj. E për visë, kanë dëshuar dhe kohërat venera. Po mima, po kjo, tani, kjo, si nuk, unë, doj njerë, si nuk u vjen të zorë këtyre, si nuk që nëzirin pa brek, dalin pa brek aty, klin kërë në namit. Se pa fare, po është blogere. Lutem, zoti Agron, biseda po degradon akuma pa njësër. Zënja Venera, si që duket, është thjesht një pak knaqër me vete. E pak, na mësë është kjo, se i kanë turbulosur meshkujt fare, i kanë bërë si gjyryk. Turbulosur meshkujt. I keni i bërë meshkujt si gjyna mësë qofë, se tani... A, ashtu është. Nuk qëndronë, po. Më vjen keqë, zoti Agronë, kjo vetëm gazetare nuk mund të quhet, e kupto? Se fjallë të kësa janë... Qësh ajo e folur gazetare? Sikur i ka qepur gjyshe ime me pe e fjallet. Se s'duat t'i shikoj fare. Vjen keqë, zoti Agron, ne të regojmë vetëm se si e përmirësëm imazhin e femrës. Ja, orda, po, qartë, bravo, se kanë dëshuat. Shqipria po përmirësot në vetëm nga ne. Ashtu, a Venera, femra, të janë më të kuruar asot, e vitë të vërtetë të dani, ja, orda, të lutëm ja qo pak, të lutëm qo pak. Ashtu e kuruar, s'ke që tuar. Të kruara, të kruara. Të kruara, ullë, tani, po një më vjen bezdinjer, se këto, le që nuk i kudoj ku tjetë, nuk ndërëson fare njërë, marrën atë telefonin e nëzirën edhe bëjnë video, edhe të aji shqitësi kokosh ka shkave, edhe atje shkojnë atje vetëm që ti marrën pa lekë, ti marrën falas këto. Po si nuk u vjen zorë njërë që e shesin trupin për papak fare. Lutem, zoti Agron, ju nuk më thirët për debatuar me dikë. Jo. Ju më thirët për të regu i misionin tim, rolin tim, që kam edhe ta një njef gjithë bota. Që qa boltemi? Gjithë bota njef rolin tonë. Qa? Ne jemi vetë dërë. Okore, gona, të lullë dhe ma shpjego ti, se nuk e kupojmë. Shopisi e shionin, vjen kesh? Venera, problemi gjithë është që debati kur është konstruktiv, natyrisht që duhet respektuar. Unë nuk mund t'i them vajzës që ti s'ke të drejtë të flasësh. Se ti themi gjerat ashtu si qanë, në kjo pëse është një gjere, do të hapim kraun dhe temi këshu, s'ka për gjelozi, kuptohet, pëse qëfar shikon të keqet i për shumë që nuk të bërqen? Tani kjo, se zdoas ti flas e mërë fare, ka bërë një... Sisli. Stiltili. Stili. Pa, ka bërë... Kua e Sisli? Sistili. Sisli, ha.
Ka bërë një rek videoklip, një promo reklam. Reklam, po. Ku është kjo në qendër edhe duket gjokë si po. Edhe ta saj, saj. Po pa pik tur zorbë vjen zorbë. Pra reklama ku? Po. Dhe në cep fare të videos është një korçar, një kroçere. Një kroçere. Kroçere. Po, dhe kjo del tash ti kjo na tregon neve. Na tregon neve na fton kjo, thot hajdini me mua të udhëtoni me korçarin, me kroçeren. Thot kjo. Po thot kjo. Ti më ti mua më si do reagoje? Ti si do reagoje? Më morë frymën, si do reagoje thuaj? Po si do reagoje ti? Venera, marsha bë 1 2 3 4. 2 3 4. Mamon pa. E të marrësh ti, po e ke ata shikoj atë? Po ja e ka Cecilia. Mama trego çik, mama trego çik kë foton me kroçerin. Po foto, po. Po, ma trego ta shikojnë çik ta vlerësoj. Vëll bote. Ja, tani, go ne. Bjere? Go, të lutem. Po, qa është kjo? Kjo është, kjo udhëtoni me kroçerin, kroçerin. Kroçeri është ajo që duket atje largo. Atje e vogle fare. Edhe kjo. Qa kroçere, o zot. Ja, përsh i turbullu, rrat me shkujt fare. Kam parë kroçere me këtë gjoks. Të shkretët me shkujt. Mështu për i gjelose, o Venera. O Venera, kjo bukuria të regjë vëmëndja dhe ja unë e ledzoj. Që kjo vajzë e bukur nafton të kajo kërëqerja që është atje në detë atje. Po që, se kjo e dhe, që të regjë? Po unë është... Po reklama të regjë malin. Po unë është këtë kam 20 vjetë që punon me nuk... E di, Venera, e di që punon, po duhet që... Po s'ka po! E po qatë të them unë, Venera. Ta shti, duhet t'i respektojmë. Bëj palestër. Apo, ja, bëj palestër, thot, Sisli. Pra, që t'i vëm kapakun kësaj bisede. Me botën e show, biznit, Venera, duhet t'merësh me pasion dhe me dashuri, jo me gjelozi. Duhet t'merësh edhe me bëth. A, Venera, lejse, për këtë besoj se u sjaruam, do të thrasë përsëri që të në tasë diçka për showbizit që ka ndodhur e tjera nga këta mirë. Ju falenderoj shumë vajza që ishit me mua. Kënaqësi, miru pafshim. Miru qafshim. Miru pafshim, jo miru qafshim. Miru qafshim. Miru pafshim, miru pafshim. Je, që të themë, miru pafshim. Miru pafshim, zëmë jekë. Falenderit. E me, ku të nga qoqë, me he, se nga vdike? Me që si do të pa kundështuar, po këtu me dove mja ullu këtë. Po përse me nga fundi, ti vete atje në filim të ati unë. Mja me ullu këtë. Kam për ti punuar. O. E si jemi në kile masë, s'kam ardhët në joj atë. Po mja me... Po në delisi, dhe pecionin me... Mjë në rrë. Të më rrisi pecionin dhe pik. O, ti... Ska me mua, i mbi i kjeptë karabush. Po, me po. Po ti bërtasu. Bërtiti. Po. Që ka për të berë? Surë në brejnë nga frika ka për të berë. Po pyet a ju... Pyet mali se i mulleti i peronë. A, la që mende me këto gjëra ti. Po. Mali i peronë da. Me thona ne mua. E, të La fose, në shi, në gjojsh do t'i bëj. Po mirë me mirë, tha ju, do t'ja urit pensionet, tha po ka evazion fiskala. E me lektar e fizionit, që thua ti? Të më rrisë pension, më rrisë në shi. Duat më rrisë në shi pension. Mirë me mirë, pushota që se pilloni. Ha, me leje. Po mja, moj, ti të shi. Do mikrofon. O, mikrofon. Me leje. Po ja me të flasë njëra hy, njërë prit. Me leje. O, bo. 4 herë ndërpreve zotnin dhe kjo nuk shkon, më vjen shumë keq. Po 14 herë do të ndërpresa, do të marrë dorën ty! Ullu me ty. Ka një orë me mikrofonin gojt. Gërë. Mja, po ullu... E rrë shumë ti, zërëm. Po mja. Do flasë edhe unë. Esh kreministrë, mo i birë... Po dhe tjetë në plasë, i zërë kreministrë. Do të më rrisë pensionin. Dakord me të... Të më rrisë pensionin e të më rrisë në shi. O, bo, nuk është administrë palatë, po lërë të atë gjojë mjërë qërë thotë. Po që e u purtuniste, mo që të hengërt, maset hangje, madhe, gjove, ka marrë këtu të kërkoj të ndrejtate mija. Po pensionin për kërkoj, me kjoqe, dhe nuk kam e mua. Ska, në shi nuk i nda e mun. Mirë, në revu. Zoti kryeministri për pensionin ka marrë.
Me zor me mua nuk fiton dot asnjëri. A shta bëri mirë. Me zor me ty, po edhe me mua, pse mësuar me këtë? Pa, që me drejt bëjën si balerin, që të fitoj pikët e ty, pa me mua s'ka, më thonë ane, e mërë vesh, dua pensionin, lëvreshi, dua pensionin të marit që të marit në ashi, nuk me duhet mua refizioni fiskal që a thua në këto gjërat, baj për vetën tënde. Për shkëva 80 vjeqë, qyqa, me 220.000 lek pension, që a të bëjmë më para me atë, ta qaja, ta laj. A për ushqime, a për buka, a për ilaqe, a për uja, a për drita... Lemë të thash! Me ka vajtur, në shikoj mishin e endër, është o kukre minister, në është që ato beq, lere që nuk e di sa ka më pashkuar njerë një krem në faqet, po jam frëmbër, ja këtë kërkoj, në është që të më rritë pension, pik, ashtu, me zorë pas zorë doa pension. Më falë një është o kukre minister, po... Aneja, ersa e rëmbyer, e kupton mos shumë. U që duat qmendur time! U që duat qmendur time, zarë me drekit. E qmendur është qo, nuk e lijoj. Se e mësuar ti të të vina mëra pa bythë lëpise, si pune kësaj, që më vjena atje si balerin, të të kërcej me ty, rupci dupci. Ska, më thonë ane mua, kam punuar një jetë të tërë, o njeri. Më ka rënë brinjë të sopa, arave, ugar më ugar. Me brigadierin e ku... Qa theme? Jo, jo, them që ke punuar në bujësi e brigadire, do të duhet të ka pensionin qik më lartë se të tjera. Brigadire s'kam qenë, po kam punuar me ndere, me lezete, jo si puna jote. Gam, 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 se këtë mua këtë gjë ke bërë që në sabat. Unë duhet të më rritë pensionin, urdhëro. Më falni, shoko kreministër, do më falni një mjerë. Ju vërtet nga porositët që me vetët të merim në një veteran të artikuluar, jo dhe aneja është artikuluar pa është përsëprapje, kupton? Qa theme, atë parthi sëprapti për vetën tënde se atë zanat ke berë, gjemë saba. Mare vesh, trekojnë mua ti para sëparthi. Hej kërën, zërbë. Mësa theme atë lafje fundit se po më ranë ato të mijat e di veti. Unë dua të më rritë pensionin, o vla. E dua në shi, në shi të më bëjtë pensionin. 400.000 leka, 500.000 leka. Të vetë punësuar. Qa vetë punësuar? Po ku të vetë punësuar, më në zeza, mosh për vetë punësim ka morë. Qa të bëja, me thojti, të përfundoj prostitut me leka, të lënam në shi në pleqëri që të vitë. Turpi ma për mua. Në falo shumë. Me gjej mua pensionin të mama ashto, ma rritë si shduhet, këte kërkoj unë, vetë punësirë zbejtë atun. Po qaj ke gjitha adrenalin, për hajde për do të marrë unë punë, hajde me mund, do të marrë unë punë. Mua? Do të marrë unë sot në punë, ma hajde. Do të marrë unë punë, qketi do të azirin bashkë. Rof, rof, paliminderit, rof sa malit, këshëndete, jetë, bekime, të vefte me ma, të vi atje në kryeministrit e ty. Të kërë, e benjë, qatë jetë atje, benjë me me kafet, në sabat, në drekë, në datë, ti piqë gjithë lezetë se unë i qaj, turke, me pak, me hajkë. O, pika, të së të gjemë, që në rove, po fitove. Me rritë, i bëjt gam-gam ti, të thash me muat mi qepë karabushtë, por dhe, të fillojnë në kryeministrinë, ashti, me pompjet në mbrapa, me shofere, me bardikard në mbrapa, qa ti thua që, budalash, një vend ishte, e zura unë, po në gjose, nuk të le motra ty, nuk jam si puna jote që shikon pythën të ende, të të marrë me vete, sepse që do dhe e që do një servil në mbrapa, dhe tje servil është të kjo për mua se të lanë të lyenë. Po e ikme thuj qafën, unë do rikëtu, pa vajtur e drejta ime si qëva një tenja, si i këdhe unë. Rime, unë t'i ki në kërë ministrit i folu penve se a iku në përët mua. Arq, arq, arq edhe unë, arq. Në kërë ministrit, vjen mama atje. A ne mua me lektu, e? A ty si qenë të rishë. Ha, nërë. Dhe në këtë pjesë të tretë, një falinderim veçantë e përcjellim për kompaninë tona, lider në tregë për produktet super të shishme, duke qënë gjithmonë simbol i cilësisë. Ato që ka përqenë më shumë familia ime, sidomos një prit e vegjel, janë proshutat e pulës dhe hot dogët për sanduichet e tyre.
ndërsa unë përqej atë që tona e quan zgjedhja e artizanit, sepse me një bir shijon shumë. Faleminderit tona që mbështet papare najt. Këto ditë është zhvilluar testimi apo konkursi për drejtor policie qarku. Por për të kuptuar nëse është një institucion i pavarur, emërohen, janë zgjedhje të ndershme, konkurse reale, për këtë unë kam kënaqësinë që të kemi një personalitet të lartë të policisë së shtetit, kryekomisar zoti Nocroku. Faleminderit. Faleminderit që pranuat ftesën time. Shumë faleminderit. Faleminderit. Por njëkohësisht dhe analisti i shquar, i cili patjetër që do japi edhe ai këndvështrimin e vet, zbërthimin e vet të gjërave, është zoti Llapa. Zoti Llapa, Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Po, me çantë, me kështu... Çfarë të bësh më? Ashtu, ha? Sa zbrita nga avioni, direkt e këtu. Ma thua, ke qenë Amerikë? Po, vi nga larkë. Seriozisht? Po, seriozisht. Mos më thua që ishe për... Mora një bluzë, sa kështu, sa për... Me ishet për Trumpin, në shumë kureshte. Do më falesht, zoti Nocroku, më shumë për të... Ishit në Amerikë, me fjallë. Se si shkuan zgjedhjet? Qofë se të kujtohet, në shkurt të 2023-it, kandidatja që zgjodhen këta Kamalaris, është një e çmendur që do umë zgjedhjet. Dhe parashikimi doli. Çmendur? E keni thënë ju këta? Mbaj mend që kërë kam thënë. Po, pse, keni parashikuar dhe fitoren e Donald Trump? Ka parashikime të frikshme. Ja të gjohet ashtë. Po, po. Ajo që do ndodhë së shpeti në 2025, në më thëmë basë merë detyru në 20 janar Trump, pikërish në basë një jave, ose mund të ndodhë në basë 10 ditësh, Kina do t'i bjerë Tajvanit. Qa thua? Po, po, dhe kjo është më sensiv. Wow. Në basë informacioneve të mija. Po. Dhe në ndodhë, ajo që është me rezikshmja, po, këtë dhe me frikshmja, jeta e Trumpit është shumë në rezik nga ky moment e mbrapa. Irani ka vëni shumë të madhe, shumë, por shumë të majme, do me bëtë fjallë mbi 3 miliarde, 200 mi euro, diqka e tilë, për t'i bërë atentat, sepse është i vetëmi Trumpi, që nga të smon Izraelin dhe i thotë, bjeri Iranit e mbas teje do e mund, e kupton? E kuptoj, po. Dhe pikërisht, është menduar që atentati të betë në mëngjes kur ky ka orën e kafes, e kupton? Sëpse do përsëritet i njëti skenari JFK-it, në qofë se nga të menë, që e gjojtë me sniper, me precizion të lartë. Kështu do ndodhë? Do presin 2-3 ditë Amerikanët, dhe pasaj do rishojnë raketën e famshme me ujë kujzi. Ka pseudonimin, ajo? Në vjen në... Ju mund të qeshni për moment. Dhe që nga kjo moment, kjo raket e ben Iranin mot. Kërme i, në këtë kuptime, pra e kuptoj. Edhe të kuptoj, më serios. Po e kuptoj. Sepse unë sot për temën që flasim, kam ftuar edhe policë të ipin. Aha. E të jemi transparent të regjia. Ka më desë në përshkullës. A, s'ka ardhur, nuk ka ardhur. Atere, me ju, zoti Nocroku, se ju jeni nga kandidatët për drejtorin policie qarku, po jo? Po, mnejtë shumë. Të vjenë, e ke problem që të përdorin kaj shumë? Absolutisht jo, e kam shumë knajsi. Po, unë rrasë parë, desha me thanë që... Jemi këzu shumë, shumë, si farefis familjarisht. Po, që ndikon të kjuve zjede e Trumpit, presidenti Amerikës? Ndikon shumë. Se thonë që shqiptarët prapë në Sërokun të fitojnë. Po, kuptoj se mu kam për fitojnë. Nuk është gjë e vogël fitash të Sërokun sot. Tani, ju e keni të sigur të kandidaturën të tuaj si drejtori policie qarku? E ka firmos vetë kryeministri. Për ty? O zotë Llapa. Jo është masë e sigur tje. Nuk është konkurs, me fjallë. O qarë konkurs, o ti, o zotë, më falë që të ndërpresi i zotë i notë sroku. Po, më falë, bashkë. Dijo, emrimet kanë marë fund. Kanë marë fund. Konkurset janë kretë formale. Formale, po. Eshtë e kërë qati, që i thonë, kësaj... E kërë qatë. E kërë qatë. Po aty janë...
Po çfarë ke vajzë fjalë? Aty ke emra politikanësh. Ashtu ë? Emra të krerëve të mëdhenj të policisë. Au. Biznesmen. Po. Që edhe praksus medias. Bravo. Po. Këtë do thosha të parën. Po? Dhe do jetë një fortunë e vërtet që ti kjo mund të ndodhë javën e 3 të gushtit, rreth orës të gushtit. Gushti ka kaluar. Gushti vjen. Jo, jo, gushti të vjen. Do t'i lëmë këta njerë të qetësohen, u thon. Dhe këta kujtojnë se spaku ka rënë në gjumë. Atëherë fillon. Do shikosh ça arrestime të bujshme ngoni. Kaj di të them për momentin se nuk ma lejon me të përmend asë emra. Po sepse unë dëgjova që diku nga dhjetori do ketë ngjarje të jashtëzakonshme. Faza e parë është në dhjetor. Dhjetor. Kur apo ta të vëgjit. Po. Kjo një ditë mbas Krishtlindjeve mund të ndodhë. Mbas Krishtlindjeve mund të jetë ora 5 pa 2 minuta diçka e tillë që po po. Saktë. Në informacionin e mia. Po, po. Më duket se shef Taipi duhet të jetë afër. Po, regjia, erdhi. Po, atëre të futet. E presim. Urdhon. Ha, shiko erdhi. Mirëdita zot Illaka. Shoku komandant i qarkut Noc Roku, Cubira Bijës paraqitet tu për te. Shqetësou. Cubira Bijës. Më falni, Pulic Taipi. Po, shqetësou. Më falni, çfarë keni atë? Kjo platformë, se më thanë për konkursin, duhet të kesh pa qeter një platformë me vete. Në kjo është platforma juaj? Si urdan. Po, dhe si përdoret kjo? Që? Në vend tu? Po. Në hipim tu për provim. A të më thëmë ti dhe policë me platformë tani? Pa qeter. Esh mbi platformë. Mbi platformë. Zoti Laka. Po, urdhëro. Dhe më falësht. Po. Beu një serios dhe emision. Një shperi urt popullore e thotë, në qofë se ri me një budala, për 2 minuta, po? Edhe ti besh. Qa thua? Është e vërtet. Besh budala. Është e vërtet, zotin o tropë. Është e vërtet, është e vërtet. Më fani, jo me të rish me 2 budalej. Mua do më fani se jam besh një emision. Jo, janë urime, shumë, do i shpap në Amerikë. Jo, jo, jam i këtuar në një. Urime. Parim ne. Po, mund të mop. Tani, ju përveç platformës, formular, keni, keni bush formularin? Po si, pa qeter, po, po hapë? Po, po, një sekundë se... Formularin, në... Formularin dhe mo... Po pret, se ku fet, vetëm ta qesë avash mu më preshet... Au... Po pse... Shumë te edhe pas ke fund e rëbu... Aty e mban formularin? Kisha, ku ta... Pra, ta i... Që shka dë vë? Dë vë, dëra vetë mërzët një... Dëra vetë? Po... Mosha? Më fani, nuk është mirë me për tjetërin për moshën, është munges edukate ajo. Nuk ka mirë. Êshtë formulari, pra, ka formulari kërkesën. Po pra, mosha. Unë formulare këmë shkrujtë që nuk... Se kështu ke shkotur ti kur ka thënë mosha dhe shkotur... Po, ti, po... Interesante. Po, seksi? A, si mas mundësive? Unë shkunë, kom punën. Si? Unë shkëm punë. Seksi do me thënë mashkull apo femër. Aha. Fëmijët? Faktikisht unë kumë vetëm një gjallë. Po? Të me bë qeter, për nuk në lesë e fjenë mes. Pape, shite kapë, u dhe në fund kërvatit e kje, këtë ka porë. Po, po ja. Masa, gjua, që zotron? A ty ku e kanë kretër, bu në gëj. A ke në gëj gjua, ne? Po, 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 po. A gëjoj? Po, po, gradat? Gradat me thonë drejtën, këmë duru dirin 50 gradë, po. 50 ka që. Këtë duruar, e? Po. Po të i karafil. Ha. Po e punë grada shërti, për shumë grada ime, që jam krye komisar. Po. Nuk ka punë gradë 50 gradë me zigër është. Aha. E jetë ishtim... Po, e kuptova, më falë. Konflikt interesi, keni? Konflikt interesi? Po, kum. Ku me cubin e rabijës? Pa qa konflikti të resi e burës, ku ma si le konflikti, ku ti ku me amë qap? Ashtu, e? Zi. Në njej sigur që mund të fitosh e të zhider dektori qarku? Pa ta he mundi një kumbo, bese se të fitem. I që ke kokrej një rëndi të dhe i shatë thot kërë. Pa ta po bërë. Pa zhodi. Jërë të për dektori qarku ardi. Je kokrej një rëndi, do orë debit. Ka për të fitu. Pa, ke për të fitu. Ke për të fitu na. Në të rokun, ke përfitu ti, pas ke përfitu. Êshtë e vërte, s'ka përfituar. Ka mundësi të më apish në gjellë që të më bësh pak me qesh, të më gudulisish pak
Po, pse këti qesh me të gëdolisë? A ma nërvur, ma, jo, veç me jo, ma hek stresin. Jo, kemi përgatitur diçka interesante për ju. Humoristike? Po, humoristike. A, aq ma mirë atë. Humoristike. Shumë faleminderit. Ke qenë në fshat ndonjëherë apo ti fshatarje? Unë jam katunar dhe... Katunar, no, katunar. Ja, një katunar që ka për pazar. Shikar. Sa lekar gjovari. Morit të 5 pilesh mbjet e njepte. Po për mi kisha bjet të salamet e që. Kjo, fuq me mirë në kja mund, që ata prej të buzin kod, ja koj shatë. Kjo, pas e 5 pilesh që no. Pira një panini, një kafe, o haknajtë. Përse një qëtë pi kafe, o kafe në piva. Da, një panine dhe pje tre bira. A shu dhe be, da tre panine dhe pje një birë. O, are atë pare. Ike i të pesa të buzin, ike kemu 4 rojës, nuk e shlak shumë. Që thë gjëra pas ka blerë kë? Ha? Të ketë lekë kë? A do ketë lekë? Themë, se nga një uaj dreqë traktoristi. Traktoristi më tëtë. Shala ka lekë, ja se po vjenë. Ma sërë një qërë nga kjo qërë njërë. Qërë më të që më të lepë të atje pjesë një gëtë në gjepë që t'i behë u sajë rëshi. Ma sërë një qërë qërë. I mbajti këmë bëtë. Lepo, në gjëme mirë kur se pëlqenë. Ti ture. Ma si ture. Ma le që me ndonë këmë e vete, po. Për mos më vjenë asë të ma e fojtë. Hajt, të të bëjmë nërë si këshu. A ti të rrish me 5 pilek të arve të mërtja. Hajde, pravaj një, dali ku dali. I ku ky, mëj. Që nga gomarë fare, mëj foli, mëj. O, zëtri. Më falni se... t'ju pyes nga i bje fshati mira se nuk di nga t'i bje. Me mua e kendo me. Po, me ju, sigurisht. Dhe i kishë fshati mira. Po. Nga t'i bje doja të dja. Jo, shatin e kemi afer bashkë, të thënë të bëjmë një tokë rrugë bashkë të dy shati dhe para se të rrishë shatin t'i në me thënë është do këtesh këshu, ke prastish këti që është për shatë mira, po, do këshu, tu t'i andi. Po, e kuptojmë bëj pak mira, të t'lutëm se nga trëmbe. Po, nga fakt se së që i kam këshu. Do me thënë, këte i do me thënë. Po. Po mirë, po shkoj faleminderit. Po, nëse kemi në qëpu bashkë. O, apo jo, se unë kam shumë frikë. Kam frikë. Po, jo, si heqë unë të, nuk ka, në kush ke frikë? Po nga utrit, nga se të kem frikë. Ko ka ujgjër tje, maj. Te s'ka njërës, po, jo ujgjër që s'ka i s'ka. Jo, jo, se më kesh kuptove nga utrit me dy këmë, se ata janë të rezikshëm, ata të përdhunojnë. Po, po, dhe kam frikë. Kë ka u qemi t'i kemë? Ja pas ka dhe qenë. Qenë ka vjetë, vetëm qenë kanë vjetër du. Po, u qemi t'i kemë nuk ka, gjë mua, në ta ka të labim. Ua, po pse ju nuk keni ujkë me t'i kemë ju? Edhe juve më përdhunoni, pas taj nuk mund bëjt gjitha të rrugë me ju. Qa thua, mu, ju kam duar të zëna, mu, qa të përdhunoni ju në marë. Ua, po se keni dhe ashtë të zëna. Gjiko. Juko të shiko në zitë gjomë. Shiko se shkolla i fare, eh? Ja, këtë batanje në shtronë në tokë, atë kovën e përdorin për jastike dhe aty, këto të dyja imba ju në dorë, ato imba në ti. Qa të? Që ke letë fare? Se, të më sen këshu. Këshu për të valë, eh? Se të ku shumë, eh? E, të ashtrinë tu, të ashtrinë shumë, ja, ja. Ja, këshu,
Tash, na dhe këtë ta mbash. Ti se. Po, të mbaj unë rreth. Si, sa shiçi të shtrihemi tani. Mhm, po, mbas. Të vonë të shtrihem. Po, po. Oh. Va me ne. Va me ne. Po që të ndjeshe, dhe dhisi. O, që këna qëri. O, më vaj lele, ku shem për fshati kate, o, më kem tash. O, kur am vaj me gjunjë të. O, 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 o. Bërë kjo shëjtane, e sa shpirti ku. Ti më vrija të të ozje. Më në ta pa njeri. Ku ka e këtë s'ka. Tu vetëm qenë kanë bjetër. Ku ka njërës që. E me qëte. Marte e tiki. E me qëte. O, me në. Ura. Qasë më t'i e? O qenë një amuti të ri. O qenë një amuti më ka marë për të fali mani. Hatë. A go marë i muti të. E për në matë 5.000 lek isha. Po lajke. Po që atje vime 5.000 lek. Dhe vim në pjesën e fundit të papare naj për sot. Tash i kemi një atmosferë tjetër, është një atmosferë feste dhe gjithmonë në çdo mbrëmje, çdo kusht i cili mbase edhe për tonë, ose e cila për tonë që të gatuajë në shtëpi, natyrisht mund të formojë në telefon një numër të aporosisë ushqimin që të vi. Dhe kështu ndodhi edhe me dy komshije, njëra i thotë tjetrës: "Më fal moj motra, po i fejuar gjë ti se sikur, jo, ta, s'jam fejuar, normal, ja, që kam qënë, ta, veqare, ta, nuk jam fejuar, ta, për kokë në babit, s'jam fejuar. Jo, po, të dëgjova që erdi pizzeri, pra motoristi soli tre pizza, dhe të dëgjova që the, zemër, erdhën pizzat. Sa budale që je, po nuk doja që të mendon të motoristit që të treja pizza do t'i haja unë. A, vetë ingre të treja, e po ti pas kala me trupi. Ka trupin e fiqos, sepse tani do kalojmë tek butina e qeflia. Në qoftë se kritikat e çiftit Zoni Fiqo për shëndetin ose mbi peshën e fiqos po e kalojnë sensin e masës, në këto momente Fiqo ka vendosur t'i nënshtrohet një operacioni plastik. Po se çfarë do heqi dhe se çfarë do vër, le të ndjekim materialin. Zoni Fiqo Sureli në qendrën estetike. Të ndjekim. Po tjetë së këse ka problem, unë po mos është në një gjë e madhe. Pa jo, mas ma lëshat dorë, se kam fëri. E shtërduar e kam. Atëherë, fillojmë, plotësojmë një kartel, është jesh një procedur formale që më duhet për dhëna tuaja, regullis vitalit. Procedur formale. Atëherë, me këtë fillojmë në fillim, me ju zëtri? Dhe të një e mund këtu. Yes. Ndjes, okej. Peshi qim hetë, tash më me trupë më, duke si burë, nuk duke si temë. Dhe gjithë të marë të dorën të ndërë, dhe ta japë një kokës, mërë e bësh, ndyrës sirë. Jam fanë baron. Mi, e me me, po kemi njëm butinë në bytë për nësërim që ditën këtu, a i plizë një për të themë. U shati, gjapi këmë. Po ja, tani, fillojmë, okej. Atërë, emri? Fiqo. Fiqirie, fiqirie, se duhet për zgjati. Duhet e me i pjotë. Okej, po. A ba, është në mësove ti si të flasim. Jam për këtura. Fiqirie. Fiqirie. Emri babës? Fiqo. Të shqipa. Do më lërë, ta mbush vetë flomurarin,
Emri nënës? Fitja. Flas vet. Sa po mak. Mirë, po dorish këtu të dëgjot të më shtakë, është mirë. Nga për zëmër. Dekort me maure, po na për humor mi, këmë të Fiqirete. Okej, okay, fiqirete. Mbi emri? Qeflia. Me. Nuk përthet përmbi emrin e bujtines mi, përthet përmbi emrin e burrit, e këpëta? E, Kemeti. Që? E. Kemeri mërë. Kemeri. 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 Se shtë ambi, pa bosh. Ju lutem, këmi posë dhe sala për bëhet gati. Po. Atër, mosha. Tamam, nja 59-ti jam, po më kanë shkruajtur të madhe, 62 se duhet të futesha në punë shpejto, edhe më shkruajtën emrin, nuk më shkruajtën moshën të madhe. Në dokumenta, zonjë sa e keni? 62 e ka. 62. Moma është me madhe si baba, përversi se nuk i trigo moshën. Mirë. Zonjë, do kalu... Kalojmë të ambjente tjetër, se duhet bëjë dhe shënjimet aty të abdominali për të bërë... Abdominali? Pa. Abdominali për berku, me berku. Barku, do bëjmë disa shënjimet vogla, që t'jemi më konqiz në salën operative, në operacion. Eke? A, se paske abdominali ti, në në shta ke thonë gjo? Shkoj? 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 Si do më merje mua atere ti pa abdominal? Zonj, abdominal kanë që të gjithë, është barku, pra, të gjithë njerëzit kanë barkë. Ti është në tërë mjekësor përdoret abdominal. Tani, shkojmë të vëma tjetër? Po, shkojmë, pa tjetër. Lëshëm dorën, po lëshëm hajma, po lëshëm dorën, po lëshëm dorën. Pa bëmi ma, për disë të qojke. Idiot. Mos më bëjmë mua tralala këto, si karagjoz. Thot edhe ja që burë ka marë. Për jam i mos i shaka, jo e kupto vetë, të shise për bërmi që kaka. Doni, me mua dhe të alash me brynë. E qipa. Po, do të resha erdha. Koftë mash, koftë mash. Në vitime bërë dhe e të vetim shakemi të të bërë. Unë them kemi bëjtinë në bërë, bërë dhe ikim. I please you, mes në vërnër. O, doktor Esha, o, se kam ku qëllet, doktor Esha. Qa t'i gjo, dhe që? O, doktor Esha, ma, ma, ma. E ti si është mama, bebe. Po i preki bakun, zdur o fek. O, doktor Esha. O, sa kam qeshur, o, zoti ma. Sa kam qeshur, më, doktor Esha. Kthek, shu, kthek. Hami, që? O, sa kam qeshur. Shtazone? Ullu, budala, ullu. Eke? Abdominal në vuri shënja, ku dhe ma thëthisi. Po, pra, tek pjesa abdominalit, ne do marim nga lëkura juaj dhe do t'ja vëm djali tuaj tek vithet. A? Një kohësisht do marim... Po, një kohësisht do t'marim dhe nga lëkura... Të të bëj dhe surelit të ndëj të kurat. Do mgushet, do marim nga lëkura e të ndenjurave të djalit dhe do t'a vendosim të këfytyra juaj. Zonjë të fytyra fiqës për të njarë mërë. Që thëmi? Po. Dhe me thënë, kur të pusë fiqën unë, si me pusë surelit mëth? Ja, e këtë dhe me në fërë qyqyrë. Jo, ju lutem. Jo, për të shuipin të përpë. Kjo është thjesht alternativa më e mirë, sepse aty lëkura është më e mirë, ka, le themi, cilësinë më të mirë. Nuk do të kem faqen të shtrirun, të bëjmë të mamë thëmbër në këto të kohës, kjo kur të vinë të mamë të thonë, bujtina ke flia, kjo të kem faqen si petullë. Kani do të bi. Këtu i bi faqen bëfë. Të gjatë zoni për kokën të ndë, ta bëra gropën. Mje, pa. Atër... Ndë doktoresha këtu. Mështë banalizoni gjona të shi, se për shkri të këtë njëshe. Ja, se për këtë dhe anestezisti, do të vitë ani, se për pëhet gati... Qa është anestezisti? Gjithësisi, është mjeku që të meret në salën e operacionit, do t'ju kontrolloj juve sasin e ilaçit gjumi që do t'ju vendosi, do t'ju kontrolloj tensionin, sistemi nervor, oksigenin, pra i meret me gjitha këto mërët. Jo, unë fle pa doktor, e kam gjumin një të rëndë dhe top. Flimi t'i shketi, flimi. Me thot për operacioni, ne me operacioni. Qa operacioni? Do operojni, zonjë. Si do apirojmë? Pra, do bënin dërhyrje, do hishni pjesën e barku, do ja vendosim djalit edhe.
është me gjumë, pra kjo e gjitha, do jeni në narkos totale. Do në gjithë fare, o? Jo, por nuk do të zgjasi shumë, është... Po se di, a këto? Po fajmi, ti të pesh gjumë, të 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 përës. Mos kini frik, mos kini frik. Po i ka piru të jonë, kam friko njeri. Jo, absolutisht, absolutisht, mos kini frik, gjithë gjithë do të shkoj shumë mirë. Tani, dhe një firmë këtu, zonjë? Po qa është kjo? Jo, është jesh protokoll, rini e qëtë. Në protokoll. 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 Po. Protokoll. Po, Mikul, asë protokoll nuk di të afuash. Një në 100.000 pacient, ndodhë që të umbasin jetën në salën në operacionit. E zezo. Jo, rini e qëtë. To janë, për shumull, nëse ndodhë një infarkt, nëse ka në i trompoz mu shkri, ndo një godit janë tru, për gjdo gjithë të të shkoj shumë shumë mirë më besoni. Jo, jo, jo. Pës do të ndodhi gjithë. Jo, kam friku një asë gjallë me. Për që fejtë e keti me, për që fejtë e keti me, për që fejtë e mund. Për shëta i me, unë njëri. Për të njëmi të shif. Për të e burdeshmi, për ku për timi, për që ka pinti për firma, për abdominala. A do të bëfën time? O, talë është tani. Nuk e bëj. Nuk e bëj. Manër, i ke dorën. Doni. Nuk e bëj. I ka. Nuk e bëj. O, fike. Jo. Ememe, për pyqe i meme. Fike e ti, shumë të kedek. Ishte gjithka për të mbrëmje të dashur miq. Unë shpresoj që të keni një natë të mirë, një të djelë të këndshme, ashtu si kurse djetë, me njerëzit e dashur, familjen, shoqëruar në numoni, sepse paparin ai do të ritransmetohet sërish nesër në drek në kanalin e televizionit Vision Plus. Unë ju lënë shoqërinë e programeve në vazhdim dhe ju uroj një javë të mbarë njëkohësisht dhe të mirë të takoheshim të shtunën tjetër. Mos harroni, Amerika e para dhe Shqipëria po e para. Natë të mirë!